O kuku, çka i boni vetit? Geca i LDK-s godet Vjosa Osmanin pas publikimit të përgjimeve rreth saj. Bajram Geca i LDK-s ka reaguar pasi është publikuar një përgjim i Arbrije Nagavitskit Nagavcit nga vetë vendosja duke bizetuar me një person anonim për media rreth votave të Vjosa Osmani dhe llogariteve të tyre për VM-n, vetë vendosjen. Gecaj në reagimin e ti ka shkuruar se Vjosa Osmani ka shkuar në një parti ku logaritet vetëm numri o kuku çka i boni vetit, nga partia e cila e nderoj dhe e privilegjoj në kotilën ku po konsiderojt hitë sjetër post numër, postimi plot. O kuku çka i boni vetit, nga partia e cila e nderoj dhe e privilegjoj në kotilën ku konsiderojt hitë sjetër post numër. Arbërje në gafësi, këta tjerët mujnë me marë përgjësin, mujnë me marë vot të OJQ-ve, për shembul të qytetarve, Vjosa merë vetëm prej nesh, kush vjen me ne, krejt marim vota.